Mirëmëngjes të gjithëve, i nderuar kryetari i Partisë Socialiste, zotë kryeministër, zonja Klaper, drejtuese e Fondacionit Frida Shepherd në Tiranë, të nderuar pjesëmarrës në këtë akademi politike. Sot realisht ndihem shumë krenar që e kemi çuar përpara një proces që ndodh për herë të parë në Shqipëri në këto 30 vite, e që zëna fillim e ka padyshim tek reforma zgjedhore e cila shënoi një moment historik për demokracinë shqiptare. Hapja e listave në fakt përfaqëson thelbin e vlerave të Partisë Socialiste dhe kjo është arsyeja pse kjo iniciativë u mor dhe u mbështet nga Partia Socialiste. Si partia më e madhe në vend, ne duam të kemi një bazë të mirë të ekipit të kandidatëve për të mundësuar përzgjedhjen e më të mirëve përfaqësues të komuniteteve që të vinë në kuvend dhe të përfaqësojnë zonat e tyre zgjedhore. Parlamenti është themeli i demokracisë dhe përzgjedhja e përfaqësuesve më të denjë është detyrimi ynë. Jam i entuziazmuar dhe për interesin e lartë të shprehur nëpërmjet aplikimeve në platformën deputetit që duam, e cila u përkthye në një përgjegjësi të madhe edhe për komisionin përzgjedhës, i cili duhet përzgjedhte më të mirët në qindra aplikime. E kam theksuar dhe herë tjera që fal reformave të thella të jetësuara gjatë këtyre viteve në ndërtimin e Partisë Socialiste, Shqipëria nuk ka më asnjë lidhje dhe qasje me çfarë ishte 7 vite më parë. Nuk është momenti për të bërë bilancin, por ajo që duhet të nënvizojë është nevoja për të vazhduar në këtë rrugëtim as pak të lehtë. Në këtë moment është rëndësishme të zgjedhim njerëzit e duhur me bindjen se ata që do të kenë mbështetjen e komunitetit që për fillimit do të kenë fuqinë për të cilën ndryshime të vërteta. Me listat e hapura, pushteti i kthehet sovranit, i cili tani më do të jetë zëri vetëm që do të përzgjedhë përfaqësuesit e tij. Për këtë qëllim, ne si partia më e madhe kemi detyrimin që të jemi në lartësinë e kësaj sfide dhe të mundsojmë përzgjedhjen e politikanëve më të mirë, më të kualifikuar dhe padyshim më të përkushtuar. Megjithatë, dua të theksoj se përzgjedhja e kandidatëve më të kualifikuar nuk vjen vetëm si rrëdhje e listave të hapura, por edhe si nevojë e sfidave të paprecedenta që po përjetojmë lokalisht dhe po duam edhe globalisht. Projekti i integrimit evropian gjithashtu është një sfidë konstante prej 2 dekadash tashmë, e cila për shkak edhe të momentit në cilin ndodhim kërkon vendimarrës të kualifikuar në shumë drejtime. Nderuar pjesëmarrës, shumë prej jush janë profesionistë të shkëlqyer në fushat përkatëse dhe jam i bindur që do të jeni një vlerë shtuar në politikën shqiptare. Pavarësisht i rrugëtimi, vullneti dhe dëshira për të qenë pjesëmarrës në vendimarrjen publike nuk duhet të shuhet në asnjë çast, pasi vetëm me qytetarë të ndërgjeshëm mund të kemi demokraci më cilësore dhe politika publike gjithëpërfshirëse. Në këtë fjalë time duhet ju falenderoj gjithë edhe ata qindra të tjerë të cilët aplikuan, por nuk janë kualifikuar në këtë fazë të dytë procesit. Është një proces i cili do të vijojë për disa ditë në një akademi të mirëfillë politike, ku lektor do të jenë përfaqësues Parlamentit Evropian, përfaqësues nga parlamentet e vendeve anëtare, politikan me një eksperiencë shumë gjatë në shumë prej vendeve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, sigurisht edhe trajner të spikatur në fushën e shkencave politike. Duhet falenderoj forcit special të akademisë, të cilët ndër të cilët ka dhe ish komisioner të Bashkimit Evropian, studiuës të njohur të cilët nëpërmjet eksperiencës dhe njohurive në fushat përkatëse do të jenë një vlerë e shtuar e kësaj akademie. Në përfundim të kësaj akademie, sigurisht një pjesë do të kenë nderin të jenë ekipin fitues të Partisë Socialiste 25 prill, por sigurisht dhe pjesa tjetër janë një vlerë shtuar dhe të cilve, ose të gjithve ju, ju uroj mirë sa ardhjen në Partinë Socialiste. Më lejoni ta kaloj fjallën tek drejtuesja Fondacionit Friedrich Ebert Stiftung, e cila meriton falenderimet tona që u bë pjesë e kësaj iniciative dhe që e mbështeti këtë iniciativë prej fillimit. Faleminderit, fjallën ja kaloj zonjës Stine Klaper.